Përshëndetje! Sot do bëjmë unboxing bashk iPhone 16 Pro Maxin. Ju kisha thënë para disa kohësh që do blija një telefon të ri edhe ja ku është, por Në fakt, unë kisha thënë që mund të blija një telefon të ri, nuk e di se kur, por që më në fund vendosa. Ok, kjo i saktë. E dini që sa herë që kam blerë telefona me kuti, nuk i kam hapur asnjëherë vetë, sepse nga që i hap tek dyqanet ku i blej, i hapin ata, vendosin xhamin dhe unë e marr telefonin kështu gati. Është hera e parë, domethënë që unë bëj unboxing telefonin vetë. Edhe ja, ku jemi. Ashtë. Këtu është edhe karikuesi edhe kjo. Edhe tani. Tani unë jam duke filmuar me telefonin tim të vjetër, edhe kështu që duhet ta mbyll videon që t'i hedh të gjitha gjërat te telefoni im i ri. Kështu ne do shihemi bashkë në një video tjetër ku do ju tregoj më tepër. Ju mos harroni të më bëni subscribe. Bye!